Akando një veshje specifike në rast mortje apo në rast martesash. Nuk ka veshje specifike, po që normalisht përshtatet me situatën. Që do thotë, kur një femër shkon mort, nuk ka përtu vesh me të kuqe, as nuk ka përtu vesh me rozë, as me të bardha. Po ka përgjet një veshje që përshtatet me situatën. Po edhe me të zeza nuk bën, sepse nuk është tradit islame. Përveç se nëse nuk ka shumë veshje serioze, mund të i veshje të zezat, nuk ka problem. A më mirë është të bëj kombinim veshjeve serioze. E një të gjithë me dasmat, veshje që përshtatet. Gjithë gratë kanë shku në dasmë, kjo shkon me të zezat për shemë. I trem njerëzit, i frikson të që ka nëtë. Edhe kanë drejt. Edhe kanë drejt. Kështë që duhet përshtatet një ju, për derisa s'kanë një argument që më dalonë.